Greta Bullari, Greta Bullari më cënë në televizion, zoti kryeministër, në lidhur me këtë çështje, duhet të mbaj përgjegjësi kryebashkiaku i Tiranës Erjon Veliaj pas arrestimit të zyrtarëve të lartë të bashkisë së Tiranës, apo vioni besoni se drejtori i institucionit nuk ka dieni për atë se çfarë bëjnë vartësit e tij? Po juve ku e dini çfarë besoj unë, për shembull, që më citoni mua që çfarë besoj unë? Keni dëgjuar ndonjëherë ju nga unë që them që besoj se ky ka dieni, ky s'ka dieni? Pse bëni, pse e ulni kaq shumë nivelin e bisedës, se nuk e kuptoj? Dhe ku hym unë dhe ju tek marrja në përgjegjësi e njerëzve? Unë, ju jeni gazetare, unë jam kryeministër, dhe as ju nuk jeni prokurore, as ju nuk jam prokuror, ju mund t'jeni gjykatëse e popullit, sepse jeni gazetare, unë nuk jam gjykatës i popullit. A përgjegjësi politike dhe morale? Dakord, i kemi shpjeguar këto, prandaj referohen në arkivës, se kam folur shumë për këtë, po nuk është se për toj, po kemi disa angazhime të tjera. Ju falenderoj shumë për praninë, për pyetjet, edhe mos harroni asnjëherë atë që ju them: kur Shqipëria bën sukses, Shqipëria është edhe juaja. Shqipëria nuk është vetëm e imja. Kështu që buzëqeshni pak, edhe mos jetoni gjatë gjithë kohës me idenë e plerave. Faleminderit. Ndoqëm zotin Rama.